Kjo e mërkur ka pasur surpriza në seancën stërvitore të Partizanit që këtë të premte luan derbin me Tiranën e Air Albania. Mes fushori Esat Mala, i cili që nga nëntori u ndëshkua nga klubi për shkak se nuk pranoi rinovimin, duke u dërguar tek ekipi B, është paraqitur sot në stërvitje me ekipin e parë. Ende është e paqartë situata nëse ka pranuar të rinovojë dhe klubi e riktheu, apo kanë qenë drejtuesit të cilët janë treguar të hapur, duke bërë një hap pas e duke kërkuar të përfitojnë të paktën nga talenti i tij në këto muaj të mbetur, duke aktivizuar në fushë. Ajo që vlen të theksohet është se Esat Mala është stërvitur dhe aktivizuar rregullisht me ekipin e dytë të Kuqjve dhe forma fizike nuk i mungon. Megjithatë, vështirë që Sormani t'i besojë 11-shën titullare në një duel të kësaj rëndësie, pavarësisht se disa minuta për të edhe mund të ketë. Lajmi tjetër është mungesa e Lorenz Trashit, i cili pavarësisht se ja doli të mos operohet, duke qenë se shkalla e dëmtimit nuk është e lartë, pritet të mungojë gati një muaj, duke qenë se riaftisimi ka nevojë për kohën e vet. Sormani, veç mungesës së tij, do të ketë në dispozicion të gjithë pjesën tjetër të ekipit dhe vlen për të theksuar se atmosfera në stërvitje tek Partizani dukej pozitive, sidomos me rikthimin e Esat Malës që u prit me duart trokitje nga e gjithë skuadra.